Pini ujë të ngrohtë me mjaltë dhe limon dhe nuk do vuani kurrë nga këto probleme. Nëse pini ujë të ngrohtë me mjaltë dhe limon çdo ditë për një vit, rezultatet janë mahnitëse. Por nëse e nisni ditën me një gotë ujë me limon, ju do t'i sillni shumë përfitime shëndetit tuaj. Bën mrekullira për tretjen e ushqimit. Është një hidratues origjinal. Përmirëson shikimin. Ofron një lëkurë të butë. Limoni është miku më i mirë i mëlçisë tuaj. Sipas ekspertëve, falë përmbajtjes së potasiumit, uji me limon ju ndihmon për një funksion optimal të zemrës, trurit, veshkës dhe muskujve. Ndihmon për forcimin e sistemit imunitar dhe parandalimin e infeksioneve virale. Ndihmon për problemet inflamatore, ruan nivelin e pH-it, rregullon metabolizmin dhe ju bën të jeni më të freskët dhe më energjikë.